Mirë të ndërruar të lëshkues, ne rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë këtu në ekranin e televizionit Fox News. Tani më jemi zhvendosur në hapësirën e intervistës, përgjatë së cilës do të ndalemi dhe do të flasim sërish për planin, për projektin dhe propozimin që Kryeministri Edi Rama ka bërë për ngritjen e një shteti sovran të urdhrit të bektashinjve. Në fakt, ky projekt, ky plan dhe mënyra se si është përreditur për Shqipërinë, për të gjithë qytetarët, por qoftë edhe për komunitetet fetare në vendin tonë, ka lënë të pakënaqur këta të fundit për shkak se e kemi zbuluar nëpërmjet mediave tuaja dhe nëpërmjet një artikulli të botuar nga prestigjioza amerikane New York Times. Shteti sovran i urdhrit të bektashinjve do të ketë patjetër hapësirën territoriale të vetëm, do të ketë administrat, do të jetë pajisur me pasaport, do të ketë polici, nuk do të ketë rregulla, njerëzit do të jenë të lirë të vishën dhe të sillen ashtu siç duan ata, do të lejohet alkooli, përdorimi i alkoolit, gjithmonë flasim për detajet të cilat na i ka zbuluar vetë artikulli i botuar nga New York Times. Teksa pa tjetër polemika ka patur nga qytetarët e ndryshëm të cilët nuk bien dakord me këtë propozim të ngritur nga Kryeministri Edi Rama, i cili duket se e ka përpunuar tani më prej kohësh këtë plan dhe këtë projekt për ngritjen e këtij shteti sovran të urdhrit të bektashinjve, i cili deri diku gjason me edhe me Vatikanin. Qytetarët nuk kanë qenë në dieni, patjetër, siç e kam theksuar dhe kemi theksuar vazhdimisht kur kemi patur të bëjmë dhe të flasim në lidhje me këtë çështje, teksa gjithçka është bërë ditur edhe nga Kryeministri Edi Rama në një intervistë për New York Times. Ende nuk është e qartë mënyra se si ky shtet do të krijohet dhe nëse do të krijohet apo jo, ende nuk është e qartë mënyra se si do të funksionojë, ende nuk është e qartë struktura dhe organizimi i këti komuniteti, teksa kemi patur reagime edhe nga kryegjyshata botërore bektashiane. Në fillim, Baba Mondi, kryegjyshi i bektashinjve, ka theksuar se nuk është në dienit një plani dhe projekti të tillë, por më pas një deklarat tjetër, kryegjyshata botërore bektashiane e ka pranuar këtë propozim të Kryeministrit Edi Rama, i cili gjatë intervistës së ti ka theksuar se kjo gjë ka vetëm qëllim tolerancën dhe harmonin fetare. Për të diskutuar dhe analizuar të gjithë këtë situatë dhe të gjithë këtë çështje kaq të ndërlikuar, më bashkohet në këto momente zoti Lauren Luli, nën kryetar i komunitetit musliman shqiptar. Zoti Luli, ju përshëndes, faleminderit që jeni sot në Fox News dhe sidomos kur bëhet fjalë për një çështje kaq delikate. Faleminderit për ftesën. Zoti Luli, në fakt dua të marr opinionin dhe komentin tuaj të parë në momentin që ju jeni njohur me këtë lajm. Pasi edhe ju nuk keni qenë në dieni të asaj se çfarë është duke ndodhur, vetëm në momentin kur është bërë me dije nga New York Times, por edhe nga mediat tona. Ashtu siç e thatë edhe ju, patjetër që edhe komuniteti musliman i Shqipërisë është informuar nga disa informacione të ardhura nga nëpërmjet mediave apo disa deklaratave, se edhe deklarata e kryeministrit apo edhe disa deklaratave që vijnë nga kryegjyshata botërore e bektashive këtu në vendin tonë. Të them të drejtën, ishte e befasishme se si një situatë të tillë, pra një çështje që ka të bëjë në mënyrë të drejtë për drejtë edhe me çështjet fetare në vendin tonë, të mund të anashkalohet dhe mos të bisedohet paraprakisht, të mos merret një mendim nga komunitetet fetare të vendit tonë, komunitetet të cilat fal këtij bashkëpunimi mes njëri tjetrit kanë bërë të mundur që të kemi sot në vendin tonë një bashkëtesë, një bashkëpunim ndërmjet komunitetit fetare dhe të kemi tolerancë, një harmoni me anë të së cilës për hir të së vërtetës vendi jonë absolutisht harmonia dhe toleranca fetare nuk ka munguar për asnjë moment të vetëm në Shqipëri, zoti Luli, dhe ne të gjithë e dimë tepër mirë këtë, pavarësisht se kryeministri Rama e ka përsëritur dhe ka thënë që qëllimi kryesor i këtij projekti është pikërisht bërja mirë, toleranca fetare dhe ndjekja e hapave të Nën Terezës. Nuk e di sa lidhje ka me këtë të fundit, por kështu ka deklaruar pak të në kryeministri.
Atëherë, nuk e di se sa është e nevojshme që të vishet feja dhe me nocione të ndryshme, shteti apo gjërat të tjera të kësaj natyre në mënyrë që të jetë akoma më mirë apo të ecë diçka akoma më mirë, sepse nuk di të them çfarë nuk ka shkuar mirë edhe çfarë ka qenë e nevojshme që të hidhej ky hap i rëndësishëm, pra pse është parë e rëndësishme, por mua më duhet që të them se komunitetet fetare në vendin ton, aq më tepër roli i komunitetit musliman të Shqipërisë që zë patjetër edhe vendin kryesor, sepse është shumica e vendit ton, ka luajtur një rol të rëndësishëm në këtë aspekt, në aspektin e harmonisë apo bashkëtesës fetare, dhe vendi jon është një shembull për këtë gjë dhe nuk mendoj se ka nevoja të kësaj natyre që të mvishet me nocione të kësaj natyre feja e besimit në vendin ton. Por megjithatë, siç e përmendët edhe ju, këto janë thjesht deklarata të ardhura nga mediat dhe akoma nuk kemi gjëra konkrete, pra se çfarë për çfarë bëhet fjalë, por megjithatë absolutisht deri në momentin që nuk kemi gjëra konkrete, ne na lindet drejta ta mendësojmë. Sepse këto detaje dhe informacione kemi deri në këto momente, patjetër. Në momentin që kryeministri apo qoftë edhe komuniteti Bektashi do të dalë me deklarata zyrtare konkrete, atëherë dhe ne do të fillojmë të flasim konkretisht për atë se çfarë pritet të ndodhë. Por në momentin që ne kemi deklarata gjysmake, do të flasim edhe ne në bazë të deklaratave të dyja palëve. A është e pritshme kjo që zoti Luli dhe pse pikërisht në një moment si ky? Pse është kaq e rëndësishëm krijimi i një shteti sovran të urdhrit Bektashi? Atë që unë përmenda më sipër, komunitetet fetare, pra ne kemi një këshill ndërfetar që po jep një kontribut të paçmuar në vendin tonë, një këshill ndërfetar i cili po mundohet që të organizoj jetën fetare apo edhe bashkëveprimin e komunitetet fetare të njohura në vendin tonë, në mënyrë që kjo bashkëtesë, ndonë se ne e trumpetojmë apo me atë krenojmë se e kemi në vendin tonë, por diçka nëse nuk do të ushjetë në mënyrë të vazhdueshme dhe falë kontributit dhe mundit apo mendje apo intuitve apo aftësis quajni si ta doni të krerëve të komunitetet fetare në vendin ton ka ecur në formën më të shëndetshme të mundshme, ndonëse një diçka që ne kemi ndorë të mos e të marim të qenësishme që do ta kemi edhe nuk mund ta humbim, një lloj si ta themi luhatje të kësaj natyre apo tentativa të kësaj natyre të jashtme apo të brendshme që tentojnë që të minojnë situata apo një mbarvajtje të kësaj natyre, jam mendimi që duhet ishim tepër të vëmendshëm, sepse do mund të sillim ndoshta edhe dëm kolosal për këtë çështje. Kështu që jam mendimi që nuk e di se çfarë do të cilat do të jenë detajet, se çfarë do të ketë në vazhdimsi, por ne si komunitet musliman të Shqipërisë mendojmë se duhet të kemi tepër kujdes teksa i qasemi çështjeve fetare dhe jam mendimi që duhet të kemi një bashkëveprim në komunitetet fetare, ashtu si që hap debati i arsimit fetar në shkollat shtetërore para shumë vitesh, apo dhe kjo deklarat që do të quaj e në qik për ne të paktën një rufen i qelë të hapur, e pa konsultuar, e pa biseduar, e pa marrë një mendim nga komunitetet fetare, jam mendimi që duhet i qasemi në mënyrë shumë delikate, në mënyrë që të mos sjellim situata të pa nevojshme të bashkëtesës. Absolutisht, as negativitet, as agresivitet, as paragjykim, ne jetojmë, kemi jetuar dhe do vijojmë të jetojmë në një tolerancë dhe në një harmoni fetare, por ajo se çfarë nuk kuptojmë është pse është kaq e rëndësishëm dhe pse është bërë kaq buje madhe, pse ne nuk kemi qenë në dijenit të gjithë këti planit, të gjithë këti projekti, qëfar do të sjellë ky projekt në qovë se realizohet? Ne nuk paraqykojmë askënd se cili është i lirë, unë e thash dhe vjojta theksoj edhe për gjatë minutave në vijim që të mos kemi keq kuptime edhe me publikun i cili në ndjek. Kjo nuk ka të bëj me çështjet fetare, kjo ka të bëj me planin dhe projektin që është ideuar në base, është projektuar
padje nina skujt prej nesh dhe ne e marim sërish vesh të fundit, ashtu si që morëm lajmin edhe për emigrantët afrikantët cilët do të vinë nga Italia në Shqipëri. Pa tjetër që unë nuk do të doja të ndërhyja edhe për arsye të profesionit apo të detyrës time, nuk doja të ndërhyja në çështje që kanë të bëjnë me ligjin, me kushtetutën, me mënyrën se si ndërvepron një shtet, por në momentin që situatat të kësaj natyre kanë të bëjnë me çështje fetare, atëherë mendoj që edhe komunitetet fetare kanë një rëndësi të madhe apo duhet të zënë vendin e tyre të merituar në këtë çështje. Dhe me sa duket, me ato informacione që na kanë ardhur nëpërmjet medias apo deklaratave të ndryshme, kjo duket se ka edhe nuancë, patjetër një nuancë fetare, ku ka të bëjë me një shtet që përmenden Islami i moderuar, Islami shqiptar, pra ka edhe një lloj tendence për të ndërhyrë dhe për të keq përdorur dhe për të keq informuar masën e gjerë për disa parime apo koncepte të cilat duhet që të qartësojmë. Dhe komuniteti musliman në Shqipëri e ka bërë shumë mirë këtë. Islami shqiptar, Islami moderuar, nuk ka një Islam shqiptar apo një Islam të moderuar, ka një Islam i cili rrjedh dhe bazohet mbi Kur'anin familjar dhe traditën profetike, të cilin komuniteti musliman i Shqipërisë për vite me radh, që nga themelimi i tij para 100 ca viteve e deri më sot ka ditur që ta përçojë pa keq interpretuar, pa bër asnjë lloj dëmi, përkundrazi, ka promovuar gjithmonë tolerancën dhe gjithmonë ka promovuar dhe ka shtyrë përpara vetëm që vendi jonë të ketë prosperitet dhe të arrim këtu ku jemi sot, kemi një bashkëtesë apo një harmoni fetare të shembullore në të gjithë, si ngatin pothuajse në të gjithë botën. Zoti Luli, në qoftë se ne do të ndalemi dhe do të flasim të paktën sa i takon anës ligjore, shteti shqiptar ka një kushtetut dhe në parime themelore të kushtetutës theksohet që shteti shqiptar është shtet unitar dhe një shtet i pandashëm. Kjo është pika e parë tek parimet themelore të kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, por gjithmonë sa i takon anës ligjore. Në fakt, në qoftë se do të analizojmë atë se çfarë thuhet në një fragment të gazetës New York Times, mund të kemi një ndryshim të këti neni, të këti ligji në kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, por kjo ende nuk është e konfirmuar, gjithsesi është e frikshme vetëm ta mendosh, por nga këndvështrimi dhe nga ana morale, kulturore, çfarë i sjell vendit ton një krijimi një shtetit të tillë? Me thënë të drejtën, në lidhje me këtë çështje i përkasin atyre të cilët marrin vendime që kanë të bëjnë me anën kushtetuese apo edhe me anën ligjore të kësaj çështje. Dhe unë nuk do të dëshiroj që të hyje në këtë aspekt. Absolutisht, por është e përmenda për ta patur në dieni. Ajo që unë përmenda më sipër është pikërisht në veshja apo ndërhyra që dëshiron të bëhet pikërisht gjenetikës themelore të bashkëpunimit të komuniteteve fetare të njohura nga shteti me një bashkëpunim apo edhe me një akt kushtetues që rregullon pra marrëdhëniet ndërmjet shtetit dhe këtyre komuniteteve fetare. Dhe sot të pretendosh që për Islamin e moderuar, për të zgjidhur çështjen e ekstremizmit apo Islamit shqiptar apo Islamit të moderuar, të hedhësh hapa për të ndërtuar një shtet që përngjasohet me Vatikanin apo çështje të kësaj natyre, jam mendimi që ne tentojmë që të prekim gjenetikën dhe traditën e bashkëtesës fetare dhe mënyrën e funksionimit të komuniteteve fetare këtu në vendin tonë. Dhe të paktën në aspektin apo në perspektivën e komunitetit musliman të Shqipërisë, kjo është ajo çfarë ne shqetëson dhe duhet të qëndrojmë dhe të shohim, por megjithatë ne jemi në ndjekje të situatave sepse akoma janë disa informacione paraprake të cilat vinë nëpërmjet medias dhe absolutisht kemi asnjë lloj informacioni zyrtar.
Dhe si pas kësaj çështje dhe do të kemi edhe ne sjelljet tona apo mënyrën se si do t'i qasmi kësaj çështje. Edhe komuniteti musliman shqiptar nuk ka qenë në DNA të kësaj çështje, jeni njohur nëpërmjet mediave tuaja dhe atyre shqiptare. Apo jo, zoti Luli? Absolutisht, absolutisht ne jemi njohur ashtu siç janë njohur të gjithë edhe bashkombasit ton nëpërmjet medjave, disa deklarata apo intervista apo disa medjave të shkruara dhe ato informacioni që gjithë secili tashmë edhe ju i dini në detaj, i dim edhe jemi edhe ne të informuar. Më tepër se kaq nuk kemi patur asnjë lloj komunikimi. Ndërkohë ende nuk kemi një deklaratë zyrtare nga komuniteti musliman shqiptar. A kemi një informacion zyrtar se kur mund të kemi një deklaratë për sa i takon kësaj çështje, zoti Luli, një qëndrim tuaj në zyrtar të komunitetit musliman shqiptar, dhe do doja të dija gjithashtu atë se çfarë flitet brenda këtij komuniteti. Si e ka pritur ky komunitet lajmin për krijimin, projektimin, planin për të ngritur një shtet sovran të urdhrit Bektashi, sa dakord janë? Patjetër që komuniteti musliman i Shqipërisë po e ndjek me tepër ndjeshmëri këtë çështje, sepse i përket atij tashmë është një tematikë që i përket edhe komunitetit musliman të Shqipërisë bashkë me komunitetet e tjera dhe Këshillin Ndërfetar dhe në momentin e nevojshëm patjetër që mund të ketë edhe një deklaratë apo një qëndrim zyrtar të komunitetit musliman të Shqipërisë. Ajo që ju pyetët se cila është ndjeshmëria, patjetër që në momentin që kemi disa copëza informacione që kanë të bëjnë me një çështje kaq madhore që është formimi i një shteti apo një tarikat siç është bektashizmi, pra që është një pjesë një lloj interpretimi i anës shpirtërore të Islamit të mund të pretendojë që të kthehet në një shtet apo të përfaqësoj Islamin e moderuar apo tema të kësaj natyre me të cilët abuzohet shumë, patjetër që kjo ndikon dhe prek ndjeshmërinë e besimtarëve dhe e komunitetit tonë, kështu që patjetër që maturia në këtë situatë dhe edhe ndjekja në mënyrë strikte e të gjitha informacioneve, patjetër që duan informacione zyrtare, janë ana kryesore të cilën ne presim si komunitet dhe më pas të shohim se çfarë hapash apo qëndrimesh do të ketë edhe komuniteti musliman i Shqipërisë. E qartë, por me të gjithë këto situata dhe me këtë çështje kaq delikate, vim patjetër edhe rrugë të tjera sa i takon anës ligjore gjithmonë zoti Luli, nuk e di nëse do të më lejonit, më kanë bëritur në këto momente një mesazh i cili nga një avokat i nderuar shqiptar i cili më thot se nesër do të ketë një kallëzim penal ndaj kryeministrit Rama, konspiracion për cënimin e sovranitetit dhe integritetit territorial të Republikës së Shqipërisë dhe bashkëpunim me entitete të huaja në dëm të sovranitetit kombëtar, kallëzim për nxitje të urrejtjes dhe përçarjes fetare dhe për diskriminim të padrejtë duke favorizuar një komunitet fetar mbi komunitetet e tjera fetare të njohura nga shteti shqiptar, gjë që përbën një rrezik për harmoninë fetare. Kryeministri ka përdorur këto tensione fetare si mjet për të justifikuar krijimin e këtij shteti sovran, thot avokati i cili do të dorëzojë një kallëzim në organet e drejtësisë. Veprat penale për cilat kallëzohet, neni 220 radhia ndaj dheut, neni 219 bashkëpunimi me armikun, neni 256 nxitja urrejtjes ose grindjeve, neni 266 thirrje publike për urrejtje mbi baza fetare. E lexova këtë mesazh jo për të ndikuar në mendimin tuaj absolutisht zoti Luli, por për ta bërë sa më interaktive bisedën tonë. Nuk e di sa dakord bini me atë se çfarë thash vetëm pak minuta më herët. Nuk mund të kem një koment në lidhje me këtë çështje, patjetër që gjithë secili nga individët ka atë botë kuptimin në mënyrën se si qasit gjës, por këtu jam vetëm për të shprehur qasjen apo qëndrimin e komunitetit musliman të Shqipërisë dhe unë e përmendëm më sipër. Ne do të vijojmë që ta ndjekim me ndjeshmëri maksimale.
Edhe një herë lutem. Këto nisma vinë patjetër edhe me pasoja nga pas dhe pikërisht këto janë pasojat qoftë nga ana ligjore, qoftë nga ana morale, qoftë nga ana fetare dhe ne jemi këtu për të nxitur tolerancën dhe harmoninë fetare dhe për të patur ashtu siç e kemi patur deri më sot, kemi jetuar të lumtur ndërmjet njëri tjetrit. Por janë pikërisht këto nisma që në dukje janë tepër të vogla, por që në realitet ngjallin një situatë tepër të frikshme sa i takon harmonisë në vendin tonë, zoti Luli. Komuniteti musliman i Shqipërisë ka qenë gjithmonë dhe do të jetë tepër korrekt dhe me ndjeshmëri të lartë për të ruajtur pikërisht për këtë gjë, sepse ky është edhe një prej roleve, jo vetëm për çimin i sakt i parimeve fetare tek komuniteti, por edhe ruajtja e këtyre parimeve dhe këtyre vlerave që ne krenohemi si vend. Kështu që jam mendimit që të gjithë hapat apo iniciativat që do të merren për të prishur këtë gjë, jam mendimin që komuniteti musliman i Shqipërisë do të jetë aty përballë si një rojtar nga më të rëndësishmit, sepse thash përfaqëson komunitetin me numër më të madh të vendit tonë dhe kjo jo se ne krenohemi në këtë gjë, por kjo vetëm thjesht na shton peshën edhe përgjegjësinë që kemi për të promovuar këto vlera. Zoti Luli, në fakt duhet të ndalem edhe në një pjesë tjetër, gjithmonë ne flasim në bazë të asaj se çfarë ka nxjerrë artikulli New York Timesit, deklaratat e kryeministrit dhe ato pak deklarata të dhëna nga kryeqyshata botërore Bektashiane. Shteti do të ketë hapësirën e vet territoriale, këto e tham. Shteti do të ketë administratë. Flasim gjithmonë nëse ky projekt dhe plan realizohet, patjetër. Shteti do të ketë polici, shteti do të ketë pasaport, që është ka lindur një debat të tepër i madh edhe sa i takon pasaportës. Shteti nuk do të ketë rregulla, do të kemi një lejim të përdorimit të alkoolit, njerëzit do të jenë të lirë të jetojnë dhe të vishen dhe të sillen si të duan. Tani, si ta kuptojmë të paktën kaq pak detaje sa janë këtu që gjysma mund të jenë të realizueshme, gjysma të paralizueshme, por në momentin që kemi të bëjmë me fen, vetë feja bektashiane rjedh dhe është një degëzim i islamit, të paktën në djenin time, feja islame nuk e lejon përdorimin alkoolit, nuk e lejon që njeriu të sillet, të vishet, të kryej akte të ndryshme, sepse në momentin kur ti thua nuk do ketë rregulla, njerëzit do të dynden për të bërë ato gjëra që jashtë nuk do t'i bëjnë dot, do të shkojnë dhe do t'i bëjnë në shtetin sovran të urdhrit Bektashi. Pra, ne po ndërtojmë një shtet me qëllim tolerancë dhe harmoni fetare, apo po ndërtojmë një shtet për të kryer vandalizma të cilat nuk do t'i bëjmë dot ne këtej që nuk do të jemi në territorin e shtetit sovran të urdhrit Bektashian. Realisht, prandaj po them që komuniteti musliman i Shqipërisë po e ndjek me shumë vëmendje këtë situatë, sepse copëzat e informacionit të cilat vinë nëpërmjet këtyre kanaleve janë disa, nuk di çfarë emri t'i vendosim, por pse duhet që të theksohet kodi i veshjes, apo nuk do të ketë rregulla etj. Në këtë çështje, ndërkohë që herë-hera duket që nuk do të jepet një nuancë fetare këti shteti, por nga ana tjetër i jepet nuanca fetare. Nuk di të them se cila është nevoja që të ketë një vend të tillë, sikur njerëzit në vendin ku jemi, në Shqipërinë tonë ku jemi, ka një kod veshje apo ka ndalesa apo ka ndonjë janë të privuar nga diçka etj. Nuk di të them, por që thash, ka një lloj kontradikte edhe midis informacioneve të dala, kështu që nuk dua që të komentojnë, sepse do të ishin që të gjitha konspiracionet të cilat unë mendoj që të mos ja shtojmë, apo mos t'ja lëmë mangut informacionit që i drejtohen edhe shoqërisë tonë, kështu që jam mendimi që të qëndrojmë pak larg konspiracioneve dhe këto copëza informacioni që na vinë në këtë formë, mendoj le të piqim pak edhe
edhe të mund të plasim më konkretisht. Jam shumë dakord me ju, zoti Luli, por ne si gazetar do të kryejmë detyrën tonë. Ne jemi këtu për të informuar publikun, jemi këtu për t'i dhënë zë publikut, jemi këtu për të kryer pyetjet që publiku nuk i kryen dot ndaj figurave siç jeni ju, nën kryetari komunitetit musliman shqiptar, pikërisht për këtë çështje kaq të ndjeshme. Dhe unë e thash dhe përsërita dhe në fillim të kësaj hapësire, deri në momentin që ne na ofrohet konspiracion, deri në momentin që ne na ofrohen deklarata gjysmake, edhe ne do të marrim përbas këto deklarata gjysmake të këtyre instancave apo njerëzve të rëndësishëm me poste të larta në vendin tonë. Kështu që deri në momentin që ne do të kemi diçka konkrete, të plotë, të qartë për publikun, për median dhe çdo gjë tjetër që lidhet dhe prek ndjeshëm, atëherë do të vijojmë dhe do të ashtrim analizën tonë në dimensione të ndryshme dhe në dimensione më të qeta. Ndalem pak për para se të shkoj tek mesazhi juaj i fundit edhe tek pasaporta. Flasim për harmoni, tolerancë fetare, ndërkohë ky shtet do të jetë me pasaportë. Si ta kuptojmë neve përdorimin e pasaportës, zoti Luli, apo se çfarë fshihet pas kësaj pasaporte? Atë që unë përmenda... Është në dorën tuaj, e komentoni apo jo? Gjithmonë unë e respektoj. Absolutisht, ju falenderoj edhe për punën dhe angazhimin tuaj dhe për këtë mision tepër të rëndësishëm që ju mbartni, por ajo që farë unë mund të them këtu edhe tjetë kjo ndoshtë edhe mesajë i fundit që mund të komentoj në lidhe me këtë qështje, është që komunitetet fetare në Shqipëri kanë ditur të bashkëveprojnë me njëri tjetrin edhe sot kanë arritur që të nxjerrin në pah një kontribut të vyer në bashkëpunim me njëri tjetrin. Kështu që çdo lloj hapi apo iniciative e tillë për të nxjerrë në pah apo për të rivalizuar apo për të energjizuar apo për t'i dhënë një mbështetje të kësaj natyre me pasaportë apo gjëra të tjera të kësaj natyre të një komuniteti apo të një përfaqësuesi patjetër që do të ndikonte në mënyrë të drejtë për drejtë edhe me këtë bashkëveprim të komunitetit fetare, nesër ndoshta një komunitet tjerë do të ngrihej me një kërkesë tjetër, po edhe muslimanët do të ngriheshin, meqense është numri më i madh, do të ngriheshin me një kërkesë tjetër, atëherë të gjitha këto do të ishin disa veprime të papjekura dhe jo vetëm që nuk do të sillnin dobi, por do të sillnin dëm në këtë lloj bashkëveprimi të komuniteteve tona. Kështu që jam mendimit që vendi jon është i shquar për një bashkëveprim të jetës fetare ndërmjet komuniteteve këtu në vendin tonë dhe çdo gjë tjetër, atë që unë theksova edhe më sipër, është vetëm thjesht një lloj lajtitje apo cënim të gjenetikës së këtij bashkëveprimi edhe të këtij lloj organizimi të jetës tonë fetare këtu në vendin tonë. E qartë, unë shpresoj shumë zoti Luli që këtë bashkëveprimin ndërmjet nesh, tolerancën, harmoninë fetare, dashurinë ndërmjet njëri tjetrit ta vijojmë pa kushte dhe pa u dashur krijimi i një shteti të tillë në dukje i parëndësishëm, pa dashur të paraqykoj askënd. Gjithsesi, ne do të presim dhe do të shohim zhvillimet e fundit, paktën ato të cilat lidhen me këtë çështje. Ishte kënaqësi t'ju kisha në këtë komunikim të drejtë për drejtë, zoti Luli. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve për ftesën. Kënaqësi. Mirë të nderuar të lëshkues, kemi qëndruar deri në këto momente me zotin Lauren Luli, nën kryetari i komunitetit musliman shqiptar, për të komentuar çështjen më të nxehtë të momentit. A do të krijohet një shtet sovran i urdhrit Bektashi? Këtë gjë ende nuk e dim, ne këtu do të ndajemi së bashku, faleminderit që na ndoqët.